Një përshëndetje vjen nga shoqata Dardania dhe kryetari Faj Ktafolli dhe ju uron festën e pavarësisë së Kosovës. Dhe tani do të ftoj një vajzë voglushe shumë e ëmbël, e cila ka lindur në Itali, por shpirti dhe zemra saj pushon në Kosovë. Gjithmonë mendjen e ka atje, dhe ajo është Enesa Vogël me një këngë "Unë jam shqipe" nga Kosova. Oh,
faleminderit shumë për këto emocionet e veçanta. Jam vërtet në ka sjellë emocione. Ftoj mësuesin, Ragif Taçi me